Ura që gjendet në rrugën se fede në zërca në qarshin e madhe në Gjakov deri pak dit më par, ishte eshtruar në kaldrëm. Por, komuna largoi kubzat e vjetra për të zëvendësuar me asfalt. Ky veprim i qeverisjes lokale nuk po u pëlqen qytetarëve që thonë se po dëmtohet trashëgimia kulturore. Kisha pas që vetëm mi mu regullu dhe mu konë mes me lujt, mu formu gropat ose dishka, se për ndryshe për mu jënë të buka dhe tragojnë një historit kalunës. Për këtë investim, kritika kanë edhe opozita këto që vlerësojnë se me këto punime në zonën e mbrojtur po humbet identiteti historik i Gjakovës. Zëvendësimi i kaldrëmit vjetër me asfalt është direkt shkatrimi trashëgimisë kulturore të popullit shqiptar dhe në veçantë qytetit tonë. Prandaj ne kërkojmë që të ndërhyjnë organet kompetente për mbrojtje të kulturës. Por në komunë thonë se punimet u kryen jashtë zonës së mbrojtur dhe kjo u bë për të evituar prishjen e kubzave që nuk janë pjesë e trashëgimisë e që gjatë dimrit dëmtoheshin. Nuk kemi të bëjmë me largimin e kubzave të granitit që kanë qenë pjesë e trashëgimisë kulturore dhe shtrumin e asfaltit. Po kemi të bëjmë me largimin e kubzave të betonit që janë shtruar para 10 viteve, do thot, edhe në vend kubzave të betonit është vendos asfalt. Sipas kastratit, për këto veprime të ndërmarra janë konsultuar edhe me zyren e trashëgimisë kulturore që gjendet në Gjakovë.